Për shëndete miqë të si në familje, këtë jetor në fakt ka qënë i veçant, për shkak të kupës së botës në futbol. Më thoni pak, çfarë shkon më shumë me ndeshjet e futbolit? Sigurisht që një ose dy gota birë, për ne dhe nësot vendosëm të flasim për birën, se si krijohet ajo dhe çdo gjë tjetër. Kemi ardhur në Pogradec, ndaj, na ndiqni. E si kundër thash, po flasim për birën. Në fakt, sot kemi ardhur në Pogradec, tek Etieni. Etien, përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi të jemi së bashku. Kënaqësi është ime. Më tregu pak, sa kohë ke që merresh me prodhimin e birës, pse pikërisht birën, nga u frymëzove, çfarë do të ndim? Të mirë sa jeli, siç thash, në Bira e Gjyshit, në Pogradec. Bira ka qenë një, më thënë, një pasion që në fillim, përveç se kënaqësia e konsumit. Unë kam jetuar në Itali dhe aty kam patur mundësinë të provoj dhe të vizitoj disa nga birat më të mira artizanale. Dhe duke parë të diferencat, duke ardhur këtu në Shqipëri, duke vënë re që nuk ka një treg të tillë për birë artizanale, dhe nuk mos ngjetur bira cilësore, kam gjetur një hapësirë biznesi, po siç të thash në fillim, kam gjetur një hapësirë për të shprehur pasionin edhe talentin. Më bëri përshtypje, Bira e Gjyshit, pse ky emër? Bira e Gjyshit sepse ne kemi filluar në mënyrë kështu sportive, domethënë, dhe kemi gjetur një ambient i cili ishte i vetmi, ishte abandonuar dhe ishte shtëpia e vjetër e Gjyshit në lagjën e Pogradecit në Toplecë, ku kemi filluar aty dhe kur takoheshim me shokët, gjithë ku do shkojmë ke Gjyshi, ke Gjyshi, ke Gjyshi dhe mbeti Bira e Gjyshit. Më përmend pak prodhimin e birës artizanale. Ka lloje të ndryshme prodhimi të bire dhe kush janë diferencat? Më tregu pak. Patjetër, në radhë të parë, më thënë, bira ndahet nga cilësia, ndahet në radhë të parë nga birë industriale dhe birë artizanale. Birë artizanale është një çik trendi më i ri, domethënë, që ka ardhur këto vitet e fundit në Evropë. Flasim për një birë e cila ka një produkt prodhim të vogël, të limituar, që çdo gjë preket me dorë, domethënë është çdo gjë goxha e limituar si në produkt, flasim për produkte bio, të cilat i impenjojmë si malti, helbi, lupolo që është humulusi, dhe mbi të gjitha flasim për bira që janë të pafiltruara, janë bira të papastorizuara, pa konservant. Me tërë si që mund të krahasojmë ushqimin në këtë, ka që ushqim birë, me tërë është një birë në cila na jep mundësinë edhe të ushqejemi, duke që ne pa filtruar e pa konservuar. Dhe mbi të gjitha ka një jetë më të shkurtër, pjetë e freskët. Ah, okej. Okay. Dhe në fakt, sa po hymë në fabrikë, unë da hymë ndjehu erën e elbit dhe të... Humulusit. Humulusit. Edhe ne kemi edhe këtu, apo ja? Po. Bukur. Kemi produktet bazë. Ani ky çfarë? Ky është elbi. Ky është elbi maltuar, ky është malti, okay. Me të cilët është baza, domethënë me të cilët bëhet supa në fillim e birrës. Dhe pastaj duke pasur disa procese filtrimi në fillim, domethënë me në kazanet e ndryshme ku prodhohet, pastaj kalojmë tek humulusi i cili i jep aromën birrës dhe bira jon shkëlqen një aromë shumë të veçantë nga gjitha birat në Shqipëri dhe jep edhe hidrimin, ajo që është. Dhe mbi të gjitha ky është një konservant natyral në birë. Bukur. Më tregu pak, sa birë prodhoni? Si funksionon? Si është prodhimi i birrës? Prodhohet në të 12 muajt e vitit, ka kohën e vet? Si prodhohet? Sa kohë do të prodhohet? Tregon çdo gjë. Okej. Duhet bërë diferencë nga produktorët e verës ose rakis. Bira që këto të dyja që sapo thash prodhohen një herë në vit, kurse birën ne prodhojmë 2-3 në muaj. Thon bira nuk prodhohet 2-3 në muaj. Varet në bazë të sasisë të tancheve të fermentimit që ne mund të kemi, ku mund ta stazhonojmë birën. Por mund të prodhosh birë gjatë gjithë vitit. Dhe ky është favorizimi, domethënë që ne mund të bëjmë eksperimente shumë të ndryshme në arkun e një viti me birën. Dhe na jep domethënë një mundësi për të eksperimentuar dhe për të krijuar diçka totalisht ndryshe nga ç'mund të jenë për shembull vera, rakia, konjaku, produktet e tjera.
Në fakt më përmonde, ju e bërin në mënyrë artizanale dhe më the po, që më shumë ka cilësi se sa sasi. Patjetër. Më trego pak, sa është po themi sasia që ju prodhoni në një vit dhe për çfarë tregu e përdor më shumë, të brendshëm, të jashtëm, sa e njohin shqiptarët? Atëre, po ta njështë përgjigjem nga... Nga fundit e fundit. Shqiptarët janë... Po thua se nuk njifesh e fare birë artizanale në Shqipëri. Në fakt, dua të them dhe të marim edhe një qikë meritat e kësaj pjesës, sepse kemi thyrë tabune e birave, e birës, do më të, sepse në Shqipëri konsiderohesh e gjdo birë është birë, u kupton? Dhe ne kemi thyrë një qikë tabune birave, si në cilësi, si në sasi, si në aroma, si edhe në çmim në tregë, u kupton? Kemi ju, do më të, me diçka totalisht revolucionare. Dhe tregu shqiptar ka qenë totalisht një absorbues shumë i mirë i këtij inovacioni, sepse më janë goxha të rinj dhe kanë të rinj pjesërisht kanë dalë, kanë adoptuar, kanë patur mundësinë që këtë shije ta ndjen dhe jashtë dhe kanë mikpritur shumë mirë dhe sidomos na kanë publicizuar goxha me produktin. Prodhimi vjetor ne jemi aktualisht me këtë sasi që kemi, jemi tek 35-40 ml në muaj, në vit. Bukur. Do me thënë, mujore bëjmë paka shumë 3.000-3.000 litra. Bukur. Mujore. Më trego pak, sa loje birash ka në përgjithsi, sepse unë njofë nga 2-3, nuk të se njofë shumë, basa më trego pak, loje në birash që prodhoni ju këtu. Okej. Tashi, në nivel global dhe stile birash, sidomos Belgjika, Gjermania, Amerika, Italia, ka me... Për mos thënë me mira lloje birash, ka me qindra stile birash, me të cilat pastaj degëzohen shumë lloje të tjera, të cilësisht të thash, duke qenë artizanale të jep edhe mundësinë e eksperimentimit e lojës, do me thënë, që ti të eksperimentosh me guston. Ne aktualisht jemi fokalizuar në dy lloje stile birash, të cilat nuk i prodhonte asnjëri këtu në Shqipëri, dhe aktualisht nuk i prodhon njeri. Si që janë Belgian Blonde Ale, është një birë bjonde e pa filtruar në stil belg, me të një gusto të ama me birës abacive, dhe kemi një birë tjetër që është ajo me preferuar, që ka thyrë dhe ka bërë evolucion të në Shqipëri, që është IPA, që i thonë janë India Pale Ale, është një birë në stil, si të themu, ka një histori shumë të bukur, në stil angles, por do ta shpjegoj edhe historinë se quhet India Pale Ale, sepse anglezët kur kishin koloninë në Indi, ju shpinin ushtarve, ju shpinin me anije bira që të kishin për festa dhe për të dhëur. Por kuptuan që gjatë udhëtimit bira me klimën me kogjatësi nuk rronte në fuqi. Dhe kuptuan që humulusi, të cilin sapo tregova, është një konservant natyral dhe gjatë kohës i hithnin, i shtonin humulus dhe i rritnin edhe përqindjen e alkoolit. Dhe në këtë mënyrë bën që bira të konservohej, por duke pasur këto karakteristika, alkool më të lartë dhe një aromë më të fortë që karakterizon të lloj bire. Dhe stili vetë u quhet India Pale Ale, sepse këta e tregëtonin shpinin në Indi. Edhe ne kemi zgjedhur të prodhojmë këtë produkt të tillë, i cili është totalisht i veçantë nga birat. Jam kurioz, bira artizanale, a e ka dhe kozgjatjen më të madhe apo më të vogër sepse cilësi më e mirë dhe kush më e mirë atë ruaj, sepse shoqësh shiten në shishe qelçi dhe në kanaçe. Okay. Ku është më e mira dhe si? Atëherë, zakonisht bira artizanale ka një gjatësi shumë të shkurtër. Prafërsisht? Prafërsisht që vetëm nga 3 deri në 6 muaj, nëse konservojmë në shishe. Në shishe qelqi. Sepse krijon një teknologji tjetër që bën një fermentim të dytë në shishe dhe arrin ta ruaj veten më mirë. Kanaça është një konservues më i mirë i birës, por që për birat artizanale aktualisht përdoret më pak, domethënë sepse tregu nuk arrin ta amortizojë domethënë si sasi. Por kurse në fuqi, nëse shërbejmë në fuqi birën artizanale, jetën mund ta ketë deri 15 ditë. Shiko tani, po vija për xhirim dhe i tha shoferit, do xhirojmë për birën në Pogradec. A më tha ke gjetë fiksa se janë bërë ca studime, tha dhe uja aty tha është perfekt për birën. Gjerisht. Çfarë duhet dinë më shumë, më tregova për të. Është duke qenë se 90% e birës është ujë, është pjesa më e rëndësishme. Uji normalisht varion stili lloji ujit nga lloji stili birës që ne duam të prodhojmë dhe pikërisht për këtë lloj bire që ne kemi zgjedhur,
Uji po gradecet është perfekt dhe ne përdorim ujin e toplecit. E lagjes të vjetur kemi nisur ta bëjmë dhe është uji burimi i cili ka karakteristikat si në minerale, si në shije, ka karakteristikat perfekta për këto lloj bire. Dhe ky është ndër motivet që ne kemi zgjedhur që ta bëjmë këtu në Pogradec birën, përveç se kemi nga Pogradec. Prandaj edhe unë erdha me shefin më të madh. Ndërkohë, pasi morëm shumë informacione për birën, pas nesh janë shumë pajisje të ndryshme. E do na bësh një tur të vogël, shohim pak. Patjetër. Bukur. Me kënaqësi. Etjen, tani erdhëm tek stacioni i parë i turit ton dhe unë shoh Elbë Maltë, se ishte kjo tani, ma shpregoj pas. Malto, është Elbë Maltuar. Ah, okej. Dhe çfarë ndodh këtu? Atëre, këtu fillon procesi i parë, domethënë i magjisë të transformimit të ujit në birë. Këtu hidhet është ky mulliri me të cilin ne bëjmë çarjen e maltit. Bukur. Dhe fal këtu e maltit të çarë që japi mundësinë të fillojmë ta hedhim. Kalohet pastaj aty. Në zjerje, po. A kalem dhe ne po të të ndjek. Dhe, këtu bëhet procesi më i rëndësishëm i zhndërrimit të ujit në birë. Çfarë ndodh? Këtu, me temperatura, duke përdorë temperaturat të ndryshme, ne hedhim maltin brenda me sasin varet në përqindje alkoolike që ne dëshirojmë, dhe këtu bëhet zjerja për gati një orë gjysmë i maltit, i cili transformohet, domethënë, amidoni në sheqer. Pastaj që këtu transformojmë, hedhim gjithë lëngun duke e filtruar nga poshtë, duke lënë bërësit, i kalojmë tek ky kazan, në këtë kazan bëhet zjerja e lëngut. Dhe bëhet pjesa më e rëndësishme, hedhja e lupulos, e humulusit, për të cilin Pogradec ka qenë shumë i famshëm. Tu në Pogradec ka qenë mbjell sasia me madhe në Europë i lupolo, cili edhe eksportohesh edhe përdoresh për birarit si Tirana, Korça në fillimet. Super, super. Këtu, për gati një orë, në një temperaturë, po themi në 100 ca gradë, bëhet zjerja e birës dhe pastaj kalojmë nga aromatizimi, që i hedhim duke hedhur lupolo në mënyrë natyrale, gjithmonë natyrale, duke përdorur produkte bio. Pastaj, me anë duke ndihmuar me këto tuba që kemi këtu, pa. Kalojmë, bëhet një ftofje, domethënë, e parë birës, dhe pastaj kalojmë direkt në fermentator. Okej. Okay. Nga fermentatori, nga momenti që bira kalon në një temperaturë 16 deri në 20 gradë, ne bëjmë hedhjen e majas. Majaja çfarë bën? Transformon sheqerin që ka marrë nga malti, transformon në alkool. Dhe okay. Në këtë moment ne mund të fillojmë të kemi një produkt të pishëm. Pastaj përdorim temperaturë, ne si birari artizanale, përdorim, nuk e bëjmë filtrimin e birës, ne përdorim, siç mund ta shihni në këtë fermentator i madh, një temperaturë të ulur, gati -1-2 gradë. Sa do të pyesja në fakt? Për të kulluar. Pse është plot me akull, si ruhet, çfarë duhet di pak më shumë? Ne kemi një produkt të pafiltruar dhe në atë pas stazhonimin e birës e bëjmë një temperaturë të ulët, -1-2 gradë Celsius, në këto fermentator si shumë ta shifni, dhe në këtë mënyrë bëhet një filtrim natural, një kullim natural ose dekantim si shumë ta quajmë, ku bien gjithë pa pastërtit poshtë dhe forma konike në ndimon që ne të nxjerrim të pjesë, dhe në këtë mënyrë nxjerrim birën e pastër, po të pa filtruar, që është një birë totalisht e ushqyeshme për organizmin, nësi ta është një pjatë, këllim, makarona ose një pjatë rrisë, apo të prandaj dhe në këtë mënyrë na ndihmon sidomos kur pim birë artizanale të kemi një mos dehemi aq shpejt sa mund të dehemi me një produkt që ka bakteriologjisht është i vdekur. Nuk ka asgjë aktive. Ne duke pir birë kemi mundësi edhe të ushqejmë organizmin dhe të mos kemi atë mos. Bukur, pra birë artizanale jo vetëm që prodhohet në mënyrë po themi me cilësi më të madhe, por është edhe më e mirë për organizmin tonë. Patjetër që po, sepse asimilon edhe organizmi jonë, asimilon në mënyrë më natyrale dhe në mënyrë më të shëndetshme. Super, super. Pasi kalojmë tek ky muri i madh me akull, kalojmë pastaj në shkojmë tek tanku përballë nesh. Shkojmë atëherë, po të ndjek edhe unë. Përveç tankut janë edhe ca këtu në të majtën time, do më tregosh gjithë atë, jam kurioz. Këto mund të duken si satajnë që të vegjër, to bëjnë pjesën më të rëndësishme ke bira, që bëjnë
Igjenizimin e birës. Duhet të dinë të gjithë njerëzit që marrin një iniciativë për të prodhuar birë që duhet të përgatiten për një larje perfekte të birës, sepse duke patur një alkol të ulët në krahasim me pijet e tjera, mënyrën e autokonservimit e ka shumë të dobët dhe larja e igjenizimi i të gjitha pajisjeve është proces i mirë ndësishëm. Por si shpoj u thosha, pjesa më delikate është ky tanku këtu. Pse është më delikate? Atëre, ky tanku këtu përdoret ekskluzivisht për produktorët e birave artizanale. Artizanale, okay. Sepse ne birës nuk i bëjmë injeksion CO2-shi ose më mirë gazi të jashtëm, nuk i futim gaz. Ne i bëjmë një karbonizim natyral me sakaroz në këtë tank i cili përzihet dhe brenda në shishe duke patur një rifermentim të dytë fal jo filtrimi dhe aktivitetit mikrobiologjik që ndodhet brenda në shishe bën krijon gazin në mënyrë natyrale. Ky gaz krijon një shkumb në radhë të parë më soft, është një shkumb më e butë e cila ruan aromën e birës dhe qëndron konstante në gotë, na ruan një birë domethënë gjenuine, ruan edhe gazin, por mbi të gjitha gazi duke qenë natyral nuk fryn gjatë pirjes të birës. Kështu që ke mundësi të pish më shumë bira se që mund të pish një birë industriale e cila në base mund të krijojë probleme. Po, sa kemi dëgjuar shpreh edhe që bira shkakton fryrje, po në fakt është artizanale që është artizanale, më e mirë nuk krijon ato fryrje për shkak të gazit që shtohet në mënyrë artificiale. Është në mënyrë natyrale në birat artizanale, kurse artificiale e sforcarur me birat industriale. Tani, në bazë të njohurive time, kam përshtypjen aty është destinacioni jonë i fundit. Aty është destinacioni jonë i mbushjes. Hajde shkojmë mirë ta shohim pak. Fal këtij, siç mund të shihni, domethënë i përshtatet edhe produktit me sasi të vogël që ne kemi, sepse po, sepse thamë që artizanalia nuk është sasi, është cilësi. Ne kapim çdo shishe e mbushim me dorë, thonë të mund të kuptoni impenjimin edhe përkushtimin që i dedikojmë të produkti. Bëhet pjesa e mbushjes tu, pjesa e taposjes bëhet tek ai pistoni atje, dhe si finale ne kemi etiketimin, ambalazhimin, si që mund të shifni dhe ambalazhimi është i gjithi me dorë. Pra, në mënyrë manuale. Bukur tani, basi pam gjithë të proceset, unë them edhe ta shijojmë pak atë birën tuaj, si mendon? Po më ndoj se për prandaj prodhojmë birën të shijojmë. Direkt, pra, shkëm t'i marrë. E tjenë ti odhe në gotë vla, po mu më kam mësuar të api në shishe, shu që më ndimë pak me shishe të hapë dhe të kthej. Atere, më do të sugjeroja gotë në ratë parë. Pse? Sepse në kam qepë shishe. Bira artizanale, duke qënë e pa filtruar, dhe duke qënë se prestigji i saj mi mirë është aroma, është mirë tash të apish në gotë, sepse këshu shpërthejnë gjithë aromat, mund të kuptosh më mirë, mund të ndjesh më mirë, okay. Dhe mund të shiosh më shumë. Pra, bira artizanale është mirë të shtërviret në gotë. Mirë tani, prit tani se pyetje. Ka ndonjë sekret servia në gotë, si duhet servire, se t'kam pak, ca që e mbushin me shumë shkumë, ca që e mbushin me shkumë pak, okay. Trego pak. Shumë dakor, në ratë të parë gota sugjerohet të laget, që mund të ishi të gjitha të më të papastërti që ka para se të shërbes, mund të këtë plurat të gjitha, dhe të cilat kryojnë shumë shkumë më të e përse shduhet. Këtu në Shqipëri është qik ideja që birë nuk e duan me shkumë, sepse duhet në shumë birë zë të shkumë. Na duket sikur na bëjmë me hile. Por që idealja është birën të shërbehet të paktën me dy gishta shkumë, do më thënë, okay. E cila në radhë të parë nxjerr dioksidin e karbonit, nxjerr jashtë dhe na bën që ne ta pimë me më pak gaz birën. Dy, na bën që ajo shkumba duke qëndruar sipër ruan gjitha vlerat aromatike të birës. Dhe birë shkumba duhet të shoqërojë një birë shëndetshme dhe e mirë duhet të shoqërojë nga fillimi deri në fund birën që ne po pimë, që të mbrojë të gjitha vlerat aromatike. Kështu që unë po ta shërbej. Më ndihmo pak të lutem. Dhe ne këtu në Pogradec kemi shprehje që kemi adoptuar si moto këtu në bira jonë, është dim ta bën sepse dim ta pim. Ah, më mirë, thonë Pogradec është dim ta bën pse dim ta pim. Ah, më pëlqeka, më pëlqeka. E
Ja dhe bira jo në mbush. Lemi që i të bje shkumba, po gjithse si ne... Si da kaptu apo të bishti, si apo s'ka rëndësia? Si që do zemra të... Etjen, gëzuar vla, kënajsi, dhe shumë faleminderit. Shumë kënajsi që e do të ke bira e gjyshit, ju bëftë mirë. Faleminderit. Gëzuar. Gëzuar.